takimi hapur në vijim. Pas kryetarëve të bashkive, kryeministri Edi Rama mbledh ministrat për të komunikuar të njëjtin mesaj, se çdo rast i abuzimit me tenderat në institucionet që ata drejtojnë, do të përfundojë në spak. Gjithë sistemi prokurimi publike do të rrethuar me një mur të lartë për të penguar penetrimin e të gjitha gjendëve atmosferik, politik, mediatik, ekonomik, social, kulturor. Si kryetarët e bashkive, ashtu edhe ministrat, teksoj kreju qeverisë mbajnë të njëjtën përgjegjësi në përmbushjen e kriteretve ligjore për prokurimet publike. Titullarët e autoriteteve kontraktore janë përgjegjës direkt për menaxhimin e fondeve. Si shqetësuese, kreu i qeverisë veçoi mos reagimin e institucioneve pas rekomandimeve të Agjencisë së Prokurimeve Publike për parregullësitë e vërejtura në tendera. Çdo rast i tillë do shkojnë spak. Dhe do shkojnë në spak nga kjo godin këtu. A është i qëllimshëm? A është thjesht ignorancë në raport me etikën shtetërore? Këtë çështje indiferentët përkatës ta shpjegojnë duke marrë avokat me vete. Referuar të dhënave të një raporti të Agjencisë së Prokurimeve Publike për periudhën janar 2020, prill 2021, kryeministri risulli në vëmendje atë që i e quan kanceri që po hap para. Prokurimet publike me negocim të drejtë për drejtë dhe vendosin e kriterjeve të veçanta që çojnë në përjashtimin e operatorëve ekonomik, duke bërë që deri në 50% të rasteve fituesi tenderave të jetë njëjti. Që autoritetet kontraktore duhet monitorojnë dhe sjelljen e operatorëve ekonomik, tërheqjet nga gara, nënshkrimet e kontratave, rotacionet në ofertimet fiktive dhe të marrin masa për të referuar rastet në institucionet përkatëse, për jetime administrative dhe kur e shohin të arsyeshme autoritetet kontraktore të adresojnë këto raste edhe në organin e prokurorisë. Për lajmërimet e Edi Ramës se kushdo që abuzon me tendera do të përballet me drejtësin vjen pas arrestimit të 9 zyrtarëve dhe ish zyrtarëve të Ministrisë së Brendshme për tenderin e uniformave të policisë, ngjarje për të cilën kryeministri nuk bëri asnjë reagim.